Përshëndetje kryetar, si je? Përshëndetje juve. Si e kemi Lipjanin, si po kaloni? Mirë, faleminderit, mirë, përgjithsisht mirë. Mirë, kryetarin në fund të vitit 2024, para se me kalu në disa për problemeve të cilat qytetarët i kanë thirrë me neve, si e vlerësoni ju vitin 2024 deri tash, komunën e Lipjanit? Natyrisht që kemi pas sfida edhe gjatë vitit, sfida shumë lajta do thaj edhe të natyra të ndryshme, po me gjatë po përfundojmë vitin si pas parametrave tonë sukseshëm, sepse natyrisht që bazohemi në objektiva tonë, bazohemi në planifikimin e përmbushjes buxhetit dhe shpenzimit buxhetit gjithashtu, shikuar në parim del që suksesi është i mirë edhe gjatë këtij viti, pavarësisht vështërsive që janë më tepër se kur të theksura do thaja. Kryetar, po ndalemi pak tek pjesa e qeverisjes Kurti, sa ka qenë përkrahëse për komunën e Lipjanit dhe sa vështirësi jeni has, pra duke marrë parasysh që është mandati i dytë, si kanë qenë kontratat kolektive dhe përkraja e qeverisë Kurti, a ka mungu apo ka qenë në nivel të mirë, pra dhe keni mujtë me i realizu projektet e juaja? Në fakt, po ju përshëtroni pyetjen për përkraje. A ka pas përkraje, interrum? Përkraje s'ka pas heqë, ishtë në këtë shpreje përkraje, se për komuna që nuk i qeverisëve veja praktikisht kemi pas asnjë lloj mbështetje. Edhe ndonjë donacion kur kemi arrit me morë ose ndonjë aplikim dikon ku do qoftë në për subjekte ndryshme që janë partneritet me vendore ndërkombëtar, din me dalë me e thonë është mbështetje qeverisë pa qenë fare, komuna jonë këtë vetë ka pas shumë pak mundësi me apliku në grante ndryshme, po flasë në grante jashtë qeveritare, sepse e dini që Kosova është nën sankcione, dhe kjo është hakmarë gjitha komuna, jo vetëm Lipjanit, sepse për çdo vit ne kemi arritë me marrë grantet jashtme për të ndihmuar projekte të caktuara komunën tonë, ndërkohë këto 2-3 vitet e fundit për shkak të vështërsive që kemi pasur në komunikim me qeverinë, po edhe të sankcioneve, praktikisht nuk kemi pasur asnjë mundësi as donacione ndryshme me marrë. Sfida më e madhe e komunës së Lipjanit, sigurisht komunave të tjera, është çështja e kontratës kolektive, përkatësisht përmbarimet që ndodhin për paga tek punëtorët e arsimit dhe punëtorët tjerë, dhe kjo vështërsi do të na përcjellë sigurisht edhe në muajin dhjetor. Po, kur e përmendë këto çështjen e kontratave, kemi pas mbrëm në edicionin special Sazan Ibrahimi, që kemi pas edhe ne Musafer, drejtori asociacionit, ka deklaruar se më së paku janë 10 komuna të cilat do dalin në minus për shkak të gjithë kësaj që po ndodh me mungesën me çështjen e kontratës kolektive, po pa ndo nga buxheti nacional një vi ekstra për komunat. Sa ju sjell dëm kjo çështje, edhe kjo mungesa e marrjes së këtyre granteve të jashtme, të cilat me të drejtë e these po mungojnë për shkak se jemi nën sankcione, edhe kjo çështja kontrata e kolektive? Qika nuk janë mandatin e partë për të mos e ditë mundësinë e grante përfitimeve që mund të ndjerën komunat. Zakonisht në çdo vit kemi aplikuar grante ndryshme, por këto dy vitet e fundit për shkak tyre sankcione normal që komunat kanë pas asnjë lloj mundësi me marr grante të tilla, po flas grante nga donatore partner të jashtëm. Kuptimin e dëmeve që shkaktojnë kontrata kolektive, besoj që publiku shumë i njohur tash, komunat nuk janë palë në nënshkruese të asaj marrëveshje të kontratës kolektive. Komunat padrejtisht dënohen përmes vendimeve gjyqësore dhe përmbarimeve që ndodhin, dhe kjo ka efekte shumë dimensionale negative. E para, sepse pastaj kur të merren mjetet në buxhetin ton, natyrisht na i cungon mundësinë që na me i vazhdu investimet publike në këtë rast projekte kapitale. E dyta, marrëm në opinionin negativ nga auditori për shkak të kesë klasifikimit, quhet kesë klasifikim kur merren në këtë formë mjetet buxhetore, dhe kur ne komunës i bëhet opinioni i dopt në kuptimin e auditimit, atëherë komuna është e penalizuar për të aplikuar në grante në fundet të ndryshme. Do thotë, efekti është jashtëzakonisht i madh, shumë dimensional, sepse do të vazhdoj. Do me thonë, me asharu qytetarve, jo vetëm qimen, ju marrin do para që si keni planifiku me pagu këto kontratat kolektive, po pastaj hub ne edhe tjerat, sepse që ditërisht dilni me negativisht, me auditim edhe... Absolutisht, edhe, jo, dhe të asharu një punë, po. Ne do dalmi prapë edhe me tutje keq komuna, do të abortin këtë borë, në rast e qeveria nuk ndërën dhe nuk kryon një vit veçantë bugjetore për të marrë këtë përgjegjësi, sepse i takon nivelit qendror, jo nivelit lokale. Për shembull, një kontratë e lidhur për ndërtimin e një rrugë ose një shkolle ose një çerre, çfarë do të thotë komunë. Dhe në atë kontratë na duhet më ndërprer tash, mos të vazhdu punimet,
edhe me i pagu pagat e meditit. Por tash, operatori ekonomik që i ka kontrat me komunën, e pa dit komunën për shkak të mos pagesës që i bëtë ati operatori. Qa do të shkoj zinxhiror, këtë dëm që i ndodhë komunën dhe praktikisht vetëm dëmtohen bugjeti i komunave, në këtë rast edhe bugjeti shtetëror, sepse aty shtohen pastaj kompenzimet që shkojnë për gjyqtar, kompenzimet për përmbarues dhe këtë ka po fiton shteti jo në këtë rast, po humb mjete shumë më shumë se sa do doj praktikisht me i pagu vetë. Po, edhe për sot qytetari që ka probleme me rrugë, me ujë, me kanalizim. Po mbeten projektet në gjysmë, ashtu siç kanë filluar na mbet shumë komunave. A ka pas kjo ndikim, tu e marë parasysh që gjatë fushatave të vitit 2021 ju keni premtu 61 premtime. Edhe në krahasim me mandatin e kalum ju nuk po mundin i krejt prej premtimeve me i arrit, apo ka ndikim pra qeverisja kurtit për mos realizimin e këtyre projekteve, edhe mos realizimin e krejt këtyre premtimeve, sepse ju, si kryetari komunës, Imriameti njihet për realizimin e premtimeve dhe komuna e Lipjanit ka shumë progres edhe transparent. Në fakt, këto premtime paka shumë janë të filluara më shumë se do të jenë 90% në këtë vit do të përmbushen. Janë 7 të filluara, po 13 prej tyre nuk kanë filluar ende. Këto që nuk kanë filluar ende. Kanë fillu pas kësaj matje, por problemi është që një herë s'na ka shku mendja që do të na mungon kaq përkrahje ose do të jemi të përjashtuar tërësisht nga investimet publike nga niveli qendror. Po si po e keni qasjen me Albin Kurtin, pra me qeverisjen e Kurtit, si po e keni qasjen kur i keni ato mbledhjet apo ato diskutimet për buxhetin apo diçka tjetër? Janë më shumë ceremoniale, më shumë për konsum mediatik se sa diçka esenciale për atyre takimeve. Në fakt edhe nuk ka ndodhur asnjëherë me u kry asnjë lloj prej kërkesa e referencat që ka pas kryetari i komunës në këtë rast nëpërmes asocionit. Me qëllim për të gjetë zgjidhje për problemet me të cilat ballafaqohen komunat, ato shumicën e rasteve kanë qenë më tepër për konsum. Telashet më të mëdha janë në ndarjen dhe në përkraje buxhetore, por telashet e mos mbështetjes nuk janë vetëm kuptimin financiar. Ka telashe të tjera, për shembull, refuzimi i aprovimit të planeve zhvillimore të komunave. Komuna jonë Tazam Silipjan ka 3 vite që pret aprovimin e planit zhvillimor dhe refuzohet nga ministria për kocë. Me çfarë arsyetimi? Arsyetimi është dëshirojnë të na detyrojnë që në kuadër planit zhvillimor ta parashenin deponi regionale të Betorinës në Lipjan. Dhe ne kemi refuzuar natyrisht. Kemi refuzuar dhe ta refuzojmë. Sepse nuk lejojmë që deponia në Betorinës me u fut në mes të 3-4 fshatra me cilës sigurisht do të ndohet ambientin dhe do të shkaktoj telashe banorëve të asoj pjese. Po, nuk është... Kësë loj telashes, ose për shembull jem parkingu në Toksor duke ndërtu Lipjan, okay. I cilë me që rast ndodhet një objekt i ministrisë pale e ndërtimore, që është skandal, ndodhet një objekt i ministrisë që s'ka asë leje të përdorimit, certifikat përdorimit, fare nuk është të registru me në aparatën katastral, dhe më nuk figuron që ka objekt, është në tokën e komunës, nuk është në ministri, po është tokët komunës, dhe qëllimisht pengohet për të mos realizu na projektin tonë parkingu dhe të parku të madhë qytetit Lipjanit. Do të kësa pengesa e në të përdetshme. Unë mund të numëroj me 10 pengesa tila që shkaktuën Lipjanit, e të mos flasim të gjitha komunave në nivel vendi. Ne kemi marë, kështu me thonë drejtën nga Lipjani shumë pak ankesa dhe kështu në dietën e përditshme ku marë shumë lavdata, sidomos për regullimin e komunikacionit në Lipjan, por me gjitha të kemi disa ankesa, një qytetar nga lagja e doktorve, ka deklaruar apo doktor Murati çdo diçka që kanë problem me shtypjen e ujit edhe në zgaboj me kanalizimin. Çka është përgjigja juaj? Kjo ujësielësi nuk e menaxhon komuna, menaxhon Ministria e Zhvillimit Ekonomik atje dhe përgjegjës është ndërmarrja regjionale e ujit e dini kompanjë. Po, ju keni komunikim me... Jo, nuk kur farë komunikimi s'kem. Një përfaqësu si komunës ju i është du në bërdë, aty du të me kona, po jo? Jo, më leja ta spjegoj. Është të vërtet që duhet me qenë në bërdë, por është të vërtet që nuk nga ka leju qeveria fare me posh nga përfaqësus në bërdë. Po du me underlirë këto ari, këtë kërkoj falje, po du me underlirë këto, pra ashtë qeveria Kurti më e pak e pa qasme se qeverit e kalume, sepse ju i keni mrija dhe qeverit e kalume i ndërum. Jo, më pak, po fare nuk e qasme për ne. Në cilat aspekte? Shikoni të kështja ujësielësit. Ju e shifni lajmërimet e kompanisë të ujësielësit që merë përgjithsin kur nuk ka ujë.
kur kanë ndotje të ujit, kur kanë ndërprerje të furnizimit të ujit në lokalitet. Pse e merr? Sepse është përgjegjëse, është vërtet ujësiesi, jo komuna, jo kryetari. Por çka ndodh? Unë jam i vetëdijshëm që në Lipjan qëllimisht pengohet furnizimi i rregullt me ujë për të nxitë reagimet e publikut ndaj kryetarit Ahmeti. Keni parasysh, kjo është e programuar në kokat e tyre që të bëjnë sa më shumë dëm kryetarëve të komunës në mënyrë që ta irritojnë publikun atje në qytete, në fshatrat tona, që ja kryetari është fajtor se s'ka ujë filon fshati. A e vërteta edhe ligjërisht e rregulluar është që përgjegjës punëzim me ujë është ujësiesi. Po, di kryetar, po. Asnjë lloj llogarie nuk ja vjen komunës ujësiesi, nuk kemi fare çose as në bardhat e ujësiesit, sepse kështu ka vendosur këtë qeveri dhe kjo situata momentale me furnizimin. Po. Përveç ujësiesit në cilën fush po e shihni që pra me qëllim po ja u bën Albin Kurtin që të keni pengesa edhe të dërni kaç para qytetarëve. Specifikisht diku. Shikone, nuk do të thosha që e bën ekskluzivisht Albin Kurti, do të thosha që njerëzit ose çosja mentaliteti që kanë kjo qeverisje, përkasisht njerëzit që menaxhojnë me këto fusha për të diskutuar, sepse nuk mendoj që një kriminalist do të ndihmohet në këto detaje kaq vogla. Realisht një mendësi e tillë qeverisjes është në dëm të shërbimeve publike ndaj qytetarëve në rastin konkret kur folëm për ujësies apo për investimet kapitale. Shikoni, ja keni një rrugë prej QM-së që na e çuim deri në Lipjan. Është një rrugë që mund ta verifikoni ju edhe çdo qytetar, që 6 vite është në buxhet 2.100.000 € për të ndërtuar ajo rrugë, ajo asfalt për të bërë. Prej QM-së që shkon deri në Lipjan. Dhe nuk e bën qëllim shumë e lënë të shkatëruar kështu, natyrisht me efekte krejt me efekte elektorale. Ose shikoni shkollën e mesme atë Blavica, ka filluar e sëndërturi ajo shkollë në kohë të Is Mustafës kur ka qenë kryeministër. Është viti i 7 dhe nuk e përfundojnë. Sepse e din që në Lipjan qytetarët janë pa kënaqur për mungesë të hapësirave shkollave dhe e zhagitin tash e kanë programuar buxhetin e ardhshëm. Unë e poshtë projekt buxhetin që aprovu para disa ditëve në ditën e parë. Dhe e kanë programuar 3 vite tashmë me vazhdu ndërtimin e asaj shkolle. Që i bjen 10 vjet. Dy ka qenë para tyne, 4 tashmë këta dhe 3 vjet tjera, një shkollë nuk janë gjendur me kry dhe këtë qëllim shumë e bëjnë. Për të nxitë reagimet e publikut, sepse publiku ka nevojë për atë shkollë. Po, që në besoj që qytetarë tashmë jënë pjekë edhe e din ku është që thojnë lepëri. E kemi një ankesë nga Janjeva, tash e disa ditë një familje, një zojë për në ka thirë që të rruga e vneshtave nuk o kanalizim, ndryqimi është i keqë, kurse transporti publik, ose ndryqimi është i nëgzizem, kurse transporti publik përfundon në orën 2.30, mazurës 14.30, mo përfundon programi, nuk o mundësi me lëviz nga Janjeva. E di që ndoshta edhe kjo çështja e linjave ndërkomunale apo komunale nuk është bashkëkompetencë direkte e komunës, por edhe këtu ju mundi me ndiku si kryetari i komunës, apo jo? Patjetër, shiko, çështja e transportit publik, na së fundi kemi një marrëveshje me komunën Prishtinë, është shumë një vit çarkullim. Ka, për atë se unë e di, është... Për Janjevë. Po, për Janjevës në Prishtinë. Po. Dhe është, nuk e di, nështë a qytetar nuk u njoftum. E di që është via e mramë në rrëthurës 7 mramë, nëse se ka bëjt, 5-10 ditë shko në autobusi atje një njëve. Okay, por, duha të asëm një fakt për qytetarin dhe për gjithë qytetarët e Janjeves, dhe për juve të tjerve që nuk e dini konfiguracionin geografik të Janjeves, nuk mon autobusi me hy në disa prej atyre rrugica ku kërkohet. Autobusi shko në dejnë, na e qujmë qandrë të Janjeves. Të gjamija atë, po. Praktikisht dhe aty dhe kthehet, nuk mund të shkojë tash autobusi. Po, e di sepse janë rrugica. Se dikush ka një kërkesë me një rrugicë X rrugicë të caktuar. Jo. Kjo mirë që ka të informim sepse kjo zonja tha nuk ka lëvizje pia jashtë ajë Janjevës, domethënë, por ky lajm i ri domethënë në orën ka deri në orën 19:00. Para 2-3 javë është shumë në funksion. Super. Çështja e drejtim publik ka rrugë kryesore të Janjevës, ka janë disa rrugica që s'kan fare, ne kemi shpallur një tender. Është për zgjedhje një ofertues, lëndën e kemi në OSHP dhe pse natyrisht na javëm gjithmonë më të lirit operator, e ka marrë më i lirë operator, por është ankuar operatori që ka qenë me çmim më të lartë, lëndën e kemi në OSHP dhe i bën pritje zgjidhjes kësaj. Edhe këto komunat e kanë një pengesë të jashtëzakonshme. Shikoni çka ndodh me OSHP. Nuk ka problemi di pionë se na skemca të shumë lëndat janë ose dy kemi krejt. Me ka 20 muaj me 15 muaj ta marrni lëndë deri tik viti buxhetor ata s'mund ta realizojnë fare. Po, kishte ja treguar dëgjuesve shikuesve OSHP është institucioni që i kontrollon ankesat rreth tenderave apo jo? Sakt, pak a shumë, po. Sakt, është organi shkollës dytë niveli superior. Po. Edhe kanalizimi në Janjevë po ashtu, por supozoj është penalizuar për shkak të.
kanë rikonstruimi i kanalizimit, rrjeti i kanalizimit janë është punu fund e kryt via kryesore që na e quaj. Po. Që shkon në për shtrat lumit janë jo, bashkë me shtratin e lumit, janë disa segmente duke u rregullu dhe do të vazhdojmë rregullu. Ka dhe rrugica tjera që i kemi në proces për të ndërtu pak, rrugica kanë mbetë shumë pak, dhe njëtën kohë ju thashtë që të nderi për rrugicat për të ndryshuar një njëvë është publiku dhe është lidhë kontrata. Po, është në fazën përfundimtare. Po, inderum kam një pyetje në lidhje me qerdhet, është pra kryeministri Albin Kurti ka premtu 160 qerdhe në krejt komunat e Kosovës, po fokusohemi te komuna e Lipjanit, ku ka qenë ndërtimi i qerdheve kopshteve për fëmi në Dobraj të Madhe, Banull, Shal, Magure dhe Rëf Siri. Sa jeni balafaqu me probleme, sepse në krejt komunat kemi pas pak aty këto probleme në krejt finalizimin e këtyre qerdheve? Jo, shikon, ne kemi ndërtu 4 qerdhe për këto 3 vite të fundit. Po, ajo në funksion qerdhe, da jeni pallafaqu me probleme. Lejo ta spjegoj. 4 qerdhe në Shu është Slovi, Gadime është në Rëvz dhe në Shal, qerdhe të reja që janë në Shu. Dhe natyrisht që interesi jon ka qenë për të vazhduar ndërtimin e tyre, sepse e kemi me prioritet natyrisht edukimin e hershëm të fëmijëve tonë. Edhe në disa lokalitete tjera, por në mungesë të mbështetjes së qeverisë, natyrisht kemi menduar që prej atyre premtime për 160-ve ndoshta 1-2 për hatër të fëmijëve të Lipjanit dhe jo për hatër të kryetarit na ndërtojnë, por nuk e kanë pasur rrugës. Kemi aplikuar në Ministrinë e Arsimit me çdo lloj dokumentacioni, atë çdo përgjigje atyre. Po. Jo vetëm nëse don me marrun qytet Lipjanit. Do të thotë ata në fshatra në vizë rurale nuk bën më ndërtu çerë sipas tyre. Ne e kemi me shkrim prej ministrës Nagovcin këtë fakt për zyrtarëve të saj, që qerdhen mund të pranojmë në rast se gjenit hapësirë ose tokë në qytet Lipjanit. Po mire, çka të bëhet në këto fshatra? Ti mbyllni këta të fshatra, këtë me Ordipjan. Prandaj nuk e kemi pas mbështetjen e tyre. Dhe problemi edhe më i madh është, edhe ato katër qerdhet që na i kemi ndërtu, që i përmena me emra prej Shalës, Ruftit, Gadimit, Slovis, nuk na lejojnë me rrit numrin e punëtorëve në arsim. Si ti mbulojmë qerdhet me staf, me punëtorë, në rast se numrin e kemi të kufizuar. Dhe disa komuna, natyrisht atyre që ata e qeverisin, mund të hynë bëjë analizë kushdo prej ekspertëve që merren me këtë fushë, vetë pas viti ja shtojë numrin e punëtorëve në arsim, dhe nga komunave, siç është Lipjani, ja redukton numrin e punëtorëve në arsim. Po. Absurd, shikoni çfarë pengesa domthonë janë. Që qytetarët tonë kanë vështirë me e kuptu sa e zdarshme me menaxhu pastaj një qerdhe për ndërtu, sepse nuk e staf pastaj. Po. Këtë që ka kemi bërë, e kemi reduktu stafin teknik në shumicën e shkollave, kush do që ka shku në penzion, ose e ka lëshu punën, së kemi marë maso kategorijet punëtore për të rezervu numrin e punëtore për këto qerdhe. Ose kemi rastu norma, ose praktikisht kemi mbyllë vitin e kalum 4 pika, ose shkollat vogla paralele, si që ka qenë në Kojsk, në Vrell të Gadimes, në Vrell të Magurës, i kemi mbyllë disa paralele në mënyrë për ta prur numrin e nevojshëm për të lëshuar të qerën funksion. Po, mirë kryetar, sepse jena në fund të emisionit të terminit, po e shohem që ndoshta një për probleme kryesore për mos realizimin apo realizimin nga dalshëm të problemeve dhe premtimeve është mungesa komunikimit me nivelin nacional, për fatë mirë i kena zgjede të ashtë shkurt, qka është plan për vitrije dhe për vitin tjetën në Lipjan? Mund menaj që tash me sjenë që jemi në fushat, kanë me fillu mi bodo projekte se ju vynë, s'foku kanë me i përmenë ose kanë me shtinë budget, po s'kanë me realizu kërë, se kështu ja kanë bodo zakonisht. Ndërkash në Lipjan, natyrisht që ne jemi në përmbyllit vitit. Deri sot, budgetin e kemi shpenzu me 83% tek investimet kapitale, po flasë që është kategoria, dhe në total është 83% prap i gjithë budgetin. Unë jemi bindur që deri në fund vitit do të përmbyllmi suksesun duke realizu budgetin tonë, komunal. Po. Në masën e dëshirushme kryesisht tek grantet, sepse hyra vetanake bartet, nuk e kemi ndaj të lashe. Ndërkaq projektet shumica do të mbyllen, ka dhe projekte që janë dyveçare, do të vazhdojnë vitin e ardhshëm. Një fakt tjetër është shumë pozitiv, që përsëri hyrën e planifikuar vetanake, ne e kemi të kalu para 2 muaj dite, do të tash jemi aktualisht dikon mbi 115% realizim planifikimit, e deri në fund vitin besoj që do të shkohet edhe më tutje në realizim. Ndërkohë trendet kanë qenë mirë. Po. Ndërkohë kemi qenë verës pra në Lipjan, kur kishim ato dhuratat që i japshim me emisionin e Hallakamës, kemi pa që keni pas goxha shumë projekte për gurbeqarët, po doj me ditë se tashmë në festat e fund vitit a do të ketë dekorime dhe a do të ketë ndonjë organizim pra për festat fund vitit në përgjithësi, duke marrë parasysh që edhe qyteti i Lipjanit ka shumë gurbeqar dhe shumë qytetar. Natyrisht që po, zakonisht për këto festa ka aktivitetet ndryshme departamenti i kulturës që i organizon. Sa do të janë çmime për dekorime?
Do të ketë dekorim, po jo ndo një mas të madhe, sepse zakonisht nuk kemi shpenzu shumë jetën këtë punë. Për aqë së e di, na kemi një kontrat 3-vjeçare, sërë vjen festa viti 3, është operatori i obliguar me i pru ato pjesë dekorative të qytetit që shkojnë. Kështu që natyrisht do të provojmë edhe si Lipjan me i dhonë pak edhe pamje të qytetit për këtë fest, po në edhe me i mirë pritë mërgjimtar tonë. Kryetar, për fund, po besoj që mujna mja bo një mesaj dëgjuzve dhe qytetarve të komunës e Lipjanit që për çfarë do probleme që mendojnë se komuna mund t'i adreson, mund t'ju kënë qasin me juve, me juve ndoshta direkt jo, po me ekipin e juj për mizgjerë të probleme që nga njerë janë shumë të vogla, 2-3 poqa elektrik mizavendësu, apo 2-3 shata me mbyllë. Pa dyshim që problemet ekzistojnë dhe mund të vazhdojnë, sepse nuk janë asë njerë ketë ideale, po. Nuk përmbyllën ketë për njëherë. Ka sfida, ka telashe në teren. Unë po përpiqem me qenë aktiv bashkë me ekipin dhe zyrtar tjerë të administratës. Gjithsesi, mirëpresmi bashkëpunimi dhe t'jem korrekt. Pa bashkëpunim me qytetarë dhe pa mbështetjen e qytetarëve, asë një lojë suksesi nuk mund të arrijet. Kryetar, të më falësh, po e kam një pyetje nga një student e qytetit e Lipjanit. Po thot sa do të ketë bursa këtë vit nga komuna e Lipjanit për arsye që ende nuk është hap aplikimi. Me që e kemi si pyetje, a mundeni të përgjigjeni? Sepse, pa tjetër, shikoni, viti akademik fillon me 1 tetor, jo më herët. Po. Dhe prandaj është vënu, është në publikim e sipër konkursi për student. Për çdo vit kemi dhënë bursa dhe këtë vit pa tjetër do të dhëmë dhe unë për sa e di është dyfishu numri i studentëve në vitin që po vjen, po. Besoj me 2-3 ditëve konkursi do t'jetë publik. O, super. Okej, Ardina, në skidë në një pyetje tjetër? Unë e falemderoj shumë kryetarin e komunës për krejt këto përgjigje dhe se sa i qasëm ishte. Falemderit edhe që gjete e ko për neve dhe falemderit për krejt këto informacione që na jepët. Falemderit, kryetar, kalofshit mirë. Falemderit, punë të marë.